30 viteve klubi Shkendija si vjet ka ma shumë eufori për të fituar titullin e kampionatit. Madje, a pat ekipi nevoj për një futbolist si ju? Në futbol nuk mjafton të jesh i vrasht vetëm, nuk mjafton të jesh vetëm i fort, po duhet jesh ndonjëherë edhe gentle, si thuj në englezë. Kujt ti thot Nebi ju jo? Unë muzikën me të vërtet e shoh si diçka që duhet të ketë vlerë para se gjithësh. E kaluan, do me thonë, kufirin e të qenit normal për mua. Të ikësh në stërvitje shumë dhe këthesh në shpis, ke asken, sa është në gjengjën e biu të luaj. Unë e thosha kështu, thjeshtë.